Tani duke qenë se këtu te liçeni çdo 10 hapa shoh vetëm gjyshër me fëmijë të vegjël dhe është një vap dhe torturohen shkretët nga 60+ vjeç me shty karrocën e kalamajve tuaj me mos me aprish tekave dhe kapriçeve të kalamajve tuaj. A ka mundësi mos ja lini kalamajt prindërve se u anxit jetën edhe i morët dhe ato pak vite që u kanë ngelur për t'jetuar, sepse kanë vujt me prindërit e tyre, me familjen e tyre, të gjithë të varfër, të gjithë pasin dhe mundësie, pjesa dormuese, u ka dalë shpirtit ju rrisi ju, tash duhet me u majt dhe kalamajt. Mbajeni vetë kalamajt, çojeni në qerte apo në shkolla, ose mos bëni kalamajt. E gjithë jeta e njeriut ndahet në 2 pjesë. Sidoqoftë, cila do qoftë jeta e njeriu, ndahet vetëm në 2. Vitet që lufton edhe përpiqesh, dhe pastaj janë vitet që ti korr edhe merr frytet e gjithë shkaje për cilën je përpjekur dhe ke luftuar. Dhe nuk mund të jetë pjesa e dytë e jetës tënde vazhdimi i shërbimit të tjerëve. Ti shërbesh kalamajve, ti shërbesh nipërve dhe mbesave. Vitet e pensionit, vitet e pas 55-ës, 60-ës, janë vite që njeriu duhet t'i ketë ekskluzivisht vetëm për veten e vet. Të shijojë ato që për cilën ka luftuar gjithë jetën. Dhe ju i detyroni të durojnë quravecat që ne sillim në jetë. Ti mbajnë aty, ti mbajnë peng deri në fund prindërit që mos vdesin pa u dalë shpirti. Është të mërshme.